Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Si do të ndryshoj moti këtë javë? Kulmi të enjten dhe të premten parashikon meteorologja. Moti i keq ka marrë fund edhe me mbylljen e javës së shkuar, duke bërë që gjatë kësaj jave të mbizotërojë një moti kthjellët me temperatura të ngrohta. Meteorologja Lajda Porja nga MeteoAlb bën me dije se duke filluar nga sot deri të shtunën, moti do të jetë me vranësira të lehta, ndërsa të enjten dhe të premten pritet që temperaturat të kapin maksimumin në mbi 25 gradë Celsius. Vranësira do të jenë të dukshme gjatë ditës së sotme në zonat malore, ndërsa i gjithë qielli shqiptar pritet të jetë i pastër duke filluar nga nesër. Sipas Porjas, pranvera pritet të vijë vetë në fundjavë në Kosovë, pas dëborës së ditëve të fundit. Ndërkohë që Maqedonia e Veriut do të ketë moti të kthjellët deri ditën e shtunë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.